Tregu gjë se gjallë në Milot të Kurbinit nuk plotëson asnjë kusht higjieno sanitar dhe në këtë situatë Ministria e Bujqësisë prej kohësh ka urdhëruar mbylljen e këtij tregu, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Fermer nga zona të ndryshme verilindore vijojnë aktivitetin e tyre çdo fundjavë në këtë treg, duke sfiduar autoritetet përgjegjëse. Tregtimi i produkteve me bazë shtazore bëhet në kushte skandaloze dhe pa certifikat veterinare, duke u shndërruar në një rrezik serioz për shëndetin e konsumatorëve. Eksperti i shërbimit veterinar Edi Ferri kërkon që të ndërhyhet pasi sipas tij në vitin 2018 është e pafalshme që të ketë tregje të tilla. Nuk ka as minimumin e kushtit dhe jo më nuk bëhet fjalë për të tjera gjëra si certifikata veterinare, kontroll shërbim veterinar që është detyrim ligjor, është detyrim ligjor i bashkisë për katse. Pra, një treg i cili grumbullon në ditë të ardhura ekonomike rreth 1000 euro dhe në 4 ditë në muaj që bën është një shumë prej 4000 euros, pra meriton që ketë një investim minimal, qoftë edhe një lopat zhavor, qoftë edhe një kamion zhavor. Në 2018 është pa falshme që të ketë një treg në këtë gjëndje kaq mirante. Është një treg që vetëm botës së tretë mund t'i përkiste, por që tani në 2018 unë mendoj që përveç tregut të Milotit nuk duhet të ketë treg tillë në këtë gjëndje në të gjithë botën. I bëjmë një thirrje kryetarit të bashkisë që të vërdorë, sepse ka dy aspekte specifike. Në këtë treg është i gjithë bilanci ekonomik i fermerëve të gjithë zonës veriut, sepse është treg rajonal dhe nuk është një treg lokal, dhe në krahun tjetër kemi të bëjmë me sigurinë ushqimore. Tentativat për mbylljen e tregut të Milotit kanë qenë të dështuara dhe në këto kushte zgjidhja e problemit do të ishte ndërtimi një tregu të ri, projekti i cili është bërë prej kohësh nga Bashkia Kurbin.